Të ndoshta këtë do tregu. Po çfarë tregu? Ma tregu do ta do kosh. Tregu, si tregu mund doin, mund të doin edhe edhe në rrugëve me kanë edhe krejt lakurisht njerëzit. Po nuk lejohet. Nuk ka normale. Po pse nuk dyjnë me të vunë çfarë që ty në në katër femrat çallc aty në ditin zer me tanga on kush nuk vika më e pa. Se dën më pas si ka trupin janë atje edhe po bëj edhe dialog tanget. Po pse kështu do ta sill publiku në për më pa veprën mu. Vepra duhet të jetë dinjitoze, duhet të ketë kulturë, duhet të ketë tekst, duhet të ketë muzikë, duhet të ketë partiturë, ta ta lësh këto dhe tot, urno, kjo është vepra filanit. Hape, shef e studion tjetër e mërdhej dirigjon. Po si? Do njerëz që s'njohin as notë, nuk din as lloj kulturet, janë kanë të largu mua shkolla. A vjen këtë dhe më këthejet mu në VIP, e thot, të hecim në shemëllin e këti, për pëse në shemëllin e ti për shemëll? Keni shumë të drejtë. 1500 euro bileta me pate, pëse që kam për t'i pati unë? Në base edhe kohët kanë ndryshuar, dhe brezi juaj artistëve që ju keni, që më këthejet më. Një vajza, një djala, mlu një Ramaninov, më orkestrë radjes, a mlu një, pa të mund t'i Chopin. E ti ndri ba një film, me pianist, polak, mori qëpimin Oscar. Pse? Ashtë muzikant. I kalojt gjitha të halët e luftes, a më gutan, e në fund, u banë koncert, edhe më delë të poshtë, këj filan pianist i madh polak, të cilët u banë edhe filmi, orë në duke e rata më pianos. Edhe sala, dorë tërket, dorë tërket Hollywoodi. Qartë. Pa ka shimë që se ti da me marë. Horit banë horë, thonë në shkodë. Që do të thotë? Po të keshë i personaj të tilë, mos për dajve për cilësore. Unë jam profesionist dhe shumë kush si unë duam artë profesionist. E vërtet është. Për një rrëp në ansamblin e shtetit, nuk e kalan instituti folklorit me danë premier ansambli. Pse? A i rrypi brezit atje që i kaj atje, nuk i takon të badhja librashtit, nuk i takon e në gjyrë. Do të gjeni një gjyrë tjetër, për ositeni, ka dhe ca mozaik diku anash, edhe ajo dhe jetë. Në pa dyshim, dhe thazë dhe njerë që brezi juaj nuk fjetë. Kjo është korektesa e qfaqjes. Sa kam qenë regjisor i festivalit, unë jam përpjek me kanë dhe i koncertit vititri, të koncertit e vititri të mija, ti nuk e asë një fjallë banale. Pse, edhe trupat që vishin, edhe njerëzit që vishin humorit, nuk vishin me materialet tila. E kishin përfymje personale. Unë nuk du me gjithë humorin të këfjala banale, thote Padilasa. Ose i mali të në vanushin.